Ma në fund e kuptuam rolin parsor të BD-s në qeveri. Ma në fund u bëhe qartë se BD-i përmes ministrëve dhe zëvendës ministrëve të saj në qeveri trafikon me të madhe ligje antishqiptare. Edhe propozim ligje për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për letër njoftim dhe propozim ligjin për plotësimin e ligjit për paraqitje të vendbanimit dhe vendqëndrimit, njësoj si ndryshimet kushtetuese, si ligji për avokatin e popullit, njësoj sistema, janë vetëm disa prej ligjeve që fillimisht përgatiten në laboratorët e ministrave dhe zëvendës ministrave të BD-s, dhe pastaj trafikohen nga qeveria në parlament për të miratuar. Por nëse mendoni që krimi i tyre përfundon këtu, e keni gabim. Ende nuk i njihni mirë këta të BD-s. BD-i vazhdon me sistemin e saj të vjetër të punës. Ministrat e BD-s vrasin natën, e deputetët e BD-s qajnë ditën. Grupi parlamentar i BD-s, në vend që të kërkojë llogarinë nga ministrat e tyre për këto ligje skandaloze, ato mundohen të aktrojnë, të kamuflojnë këto ligje antishqiptare. Bëjnë kurthe antikombëtare. Bëjnë zhurmë në kotë dhe në fund, edhe pse çdo kush e ka kuptuar tani që këto ligje janë të dëmshëm, sidomos për shqiptarët. Këta të BD-s kërkojnë të përfitojnë maksimalisht nga ky trafikim. Dhe gjithë këto mundohen të kthejnë në patriotizëm. Edhe pa pikë turpi përpiqen të ambushin mendjen shqiptarëve se propozimi që është menduar një herë nga zëvendës ministri i BD-s, që ka kaluar në seancën qeveritare ku është diskutuar dhe miratuar nga ministrat e BD-s, që u fut në seancë plenare me aminin e deputetëve të BD-s, që mundësuan kvorumin, tani bëjnë sehir. Ka shi shqiptarëve sikurse do të pengojnë miratimin e tyre me amandamente. PDSH vendosmërisht është kundër këtyre ligjeve. Amandamentet nuk mund t'i përmirësojmë këto ligje e as të parandalojmë miratimin e tyre. Mos i gënjejnë një kod shqiptarët.